deklarata të forta. Mos bani deklarata. Ona, jam tu fol veç për të mirën e juaj. Mos bani deklarata të forta. Kur i ndroni mas dy primave. Ndrohen sanat. Ardisa, më falni minutat. Ok, pedi që ndrohen sanat. Lole? Mos po i kam. Çka po ndodh me Lolen? Nuk e se di nuk e jam mirë Ardisa. A banjo? S'është mirë. Ardisa. Urdhna Lole. A mos keni në një këshu që ma tensionin se nuk po shoh mirë. Mirë, mirë, mundesh me u fund domën e kuqe, ne vazhdojmë me pjesën tjetër. O zot, far kulture po pështyn, po pështyn kjo. E pa edu kumja po pështyn. Shoku zmurë kjo qeshë, imaginoni që nga fut shpikja. O zot, lutem, përveç ljollet, përveç ljollet të tjera të letë pëjën të kulset. Fatmire, apo kush po mungon? Fatmire, të lutem, kthej është e ulset e prajmet, sepse kujdeset produksionin për Lolen. Fatmire! Kjo nuk qohet vetë, kjo nuk qohet vetë minimum. E dira është ka kiqë është shokë. Unë jam e taka, nuk e cidot. Jam e taka? Se cidot. Po kur ta shkruj mesazhin, s'ket, a kem e taka? Do të vazhdojmë pa Lolen, Fatmir, kërkove me marë fjallën. Mujtë mu që. Pusha, pusha. Eksan të lutëm. Suada, suada qëtësi. Fatmir, kërkove disa herë gjatë kësaj teme me marë fjallën. Po, sepse ma përmend në emri disa herë edhe të klipi edhe këto. E para, deshe më nërti një pikë që më ndojë shumë rëndësishme. Adhurimi sa po tha pak para, kur e pyte që nuk kam ndjenja për i nesën se ma ka këthy me të kesh, a the këshu? Jo. Pa e the pak por, aso nuk jam në një kohë që adhurimi ka thënë që i nesë, tu. Në një kohë që adhurimi ka thënë që jemi dashuru. Adhurim, Adhurim, në një kohë dëgjum deri në fund kur folja, t'lutem na lejo me mbajt prajmen. Në një kohë që adhurimi ka shpreh dashurinë me dashuru me rinesën, dhe djali dashur, dashuria edhe kur vajza të trajton në njëre më të keshë, dashuria nuk vdes. Qësa ka që dashuri? Pra i bie që ti, na ke mashtru në gjithë dhe ke mashtru dhe publikun jo. Ti ke mashtru, o mashtru si e të azotri. E dyta. Ti e mashtru si. Sa për t'lipit. Mashtru si e të salutu. Debati ka njës. Adhurim, adhurim. Debati ka njës midis meje dhe adhurimit. Ka që kena qënë këtë vetë. E ke njës vetë e i këtë. Ardis, atë vas, apo ta lejë forë. Debati ka njës me slonit. Ardis, ta mundë me forë. A doni me nale ju me mbajtë prajmë? Po po veç dhe të full drejtë, pro. Po rrejtë. Nuk mundë në tjertë me full që është dhënë të. Dhe të rrejtë që është. Anë të t'ju t'am, a qëtë si? Nëse nuk ndalësh. Po? Në këtë moment. Keme shku më burg. Leja i tjertë me folë, që është lajmë ty me folë. Nuk mundemi me mbetë të natën lidhër me një temë, sepse ty nuk po të konvenon që është po foljen, apo foljen drejta shtramë. Të lutëm, se cili ka mendimet e veta, opinionet e veta. Nuk mund është me ndiku të se cili. Fatmir, vazhdo të lutëm. Oke. Kemi qenë po thuj se pjesa ma madhe banorëve aty të Koltushët, edhe adhërimim ka thënë shprejimi është të fjallë. Do të heshë ushtarë, thë masanej, thë do luftojmë në mbretrit. Po. Tani, unë, që se jam mbret i djalit tim, jasë njani këtu mrena, e para. E dyta, unë rri me dyke sëpse ndje e mirë, më përqen me bo muhabet, më përqen me bo pun të e shpijës me ta, më përqen me knu me ta, me kërcy, me aktru, kuptohem me ta. Nuk kam, asni nuk ashtë ushtarë imi, këtu nuk jam mbret i as kujtë. Nuk duhet përdoren, mund t'i përdoren, se të regojnë vetën. Nuk duhet përdoren fjallë cilat janë pa vërteta. Nuk përdoren asnin këtë shpi. Këtë shpi jam me dikan sepse më përshtatet sepse kam dëshirë me letë me ta. Adhurimi është një djallë i pa pjekur. është një djallë që zdi me ba debat. Di vetëm me busqesh me ba gjeste. është një djallë i dobet. është debati i parë që kam ba me to nga tre javë. Me gjitha kam ba gaj debat, ma to se kam ba sepse adhurimi vërtet ka dali parë javën që shkoj, por për mu nuk është lojtarë. Dhe pra nej nuk kam ba asi debat me to. Pra ndaj ka përsti me këtë gjithë. Dhe për ta mbyllë, po ja u them edhe një herë. Gjithë të cili ka lojnë e vetë. Rri me diga sepse më përqenë nuk jam mreti i askuj. Qëse jam i vetëm i djallit tim që kam jashtë. Tu ka larguar
Artista më në emocion e ta. Vetëm që ta kemi, vetëm fakt, po du me jam informat për juve që ta kemi sa ma qatë, Loli është